Jemi edhe një herë kryeqytetit për të kuptuar se çfarë po ndodh. Do të kem një komunikim me gazetaren Hortensa Budla. Hortensa, të përshëndes, ku ndodhesh në këto momente, në cilën pjesë të kryeqytetit, çfarë po ndodh aty ku je? Pak më parë Riko tha se ka një lloj vonese për sa i përket hyrjes së tifozëve kuqezi. Më konfirmon ende diçka të tillë? Që kanë burritur në Shqipëri, jo vetëm shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës, dhe të Trojeve, por dhe nga vendet e tjera, për të mbështetur Shqipërinë në këtë ndeshje që është mjaft e rëndësishme, sa e takon me Tifozët, do të doja që të merrja disa intervista. Përshëndetje, nga keni ardhur? Nga keni ardhur? Ja, pak më qërë. Sa do të ardhur? Nuk ju qova. Sa do dali ndeshja? Dhe një për shqipë. Ka të ako? Ka berat. Ka berat. Politi. Të gjithë të mirja.